Në këto momente shkëputemi pak nga sporti, por lejin e mbajmë këtu gjithmonë sepse kemi me Regjinin këtu dhe padyshim ajo që kemi në vëmendje dhe gjithë po na ndjekin, po na dëgjojnë, e thash dhe pak më parë mos u largoni. Kemi parashikimin për fundjavën. Çfarë thon yje dhe kush do të jetë shenja më me fat e fundjavës? Nga mund ta nisim? E para unë doja të të falenderoj që më dhe mundësinë për të folur eksaktësisht për hënën. Është e kam shumë seriozisht se në parashikimet dhe në kohën që më jepet është shumë e shpejtë dhe është vështirë që të ndalemi tek të gjitha shenjat. Jo të gjitha shenjat, por tek vendosjet e rëndësishme të trupave qelor. Hëna dhe dielli janë më të rëndësishmet për sa i përket jetës tonë, tokës, natyrës, universit. Toka, dielli prezanton jetën, ndërsa hëna ka të bëj me emocionet. Pra dielli ka të bëj me ekzistencën, ndërsa me materien, ndërsa hëna ka të bëj me ngjyrosjen. Pra, është e dukshmja dhe e padukshmja, është jam dhe ndjej, është kam dhe përfituroj, imagjinoj, ndëroj. Pra janë dy hyrjet më të rëndësishme, jo vetëm në hartën njerëzore, jo vetëm në hartën e vendeve dhe të shteteve, por është për tokën vetë, do më thënë në sateliti tokës, dhe ka një influencë shumë të madhe dhe në natyrë, dhe në kafsh, dhe në çdo gjë që na rrethon në botën tonë dhe për te jasaj. Kjo hënë që kemi këtë javë, në këtë fund javë në fakt, në datën 20/21, është një hënë e plot në një hyrje spektakolare me Neptunin që është në lëvizje në të kundërt. Folëm bashkë në ditën e hënë për pjesën e emocioneve se sa të rëndësishme do t'jenë në këtë një muaj gjysëm. E para kemi një Mars të peshorja dhe e dyta kemi dhe një Venus, i cilë është e ka krepa që nxirrte ato emocionet jo fort të mira, apo gjelozin, apo dhe lëvizit e fshekht, apo nën rogoz, apo turbulir, apo pa qartësi, ndërkohë që nxitet shumë qartësimi, apo nevoja është për të qenë sa më të qartë, ndërsa ky Venus nxit pikërisht ato lëvizit që na fusin në pikpyetje dhe në pasiguri. Kemi dhe këtë hënë të plot totalisht emocionale, e cila është në egzagjerimin e vetë, gjë që e bën anën kryesore ose më të rëndësishme në periudhës tani është pikërisht jeta emocionale. Është një hënë në fakt që kur bashkohet, kjo është statistike imja dhe nuk është e astrologëve të tjerë, të paktën unë nuk e kam gjetur në astrologë të tjerë në 30 vite që unë mbaj statistikë. Ky bashkim i hënës me Neptunin sjell problematika përveçse me faktin që do të duhet të jemi janë çdo gjë që ndodh në veprim të hënës është totalisht e kontrollueshme prej nesh. Që do të thotë, është i ka të gjitha mundësitë që të shmanget, i ka të gjitha mundësitë që të rregullohet, të korrigjohet dhe të nxjerrë më të mirën. Ka të bëjë me ngjyrat, që do të thotë, është në dorën tonë dhe është çështje këndvështrimi. E para përsa i përket pjesë emocionale. E dyta më e rëndësishme është për gjërat që vijnë zakonisht në një hënë të tillë. Gjërat që vijnë zakonisht në një hënë të tillë, që ka nisur ciklin përpara 14 ditësh dhe përfundon mbas 14 ditësh, janë problematika me ujin që do të gjojmë në përbot lajme jo fort mira me pjesën e ujit, janë problematika me lëndët kimike apo me çfarë është e lëngshme që apo lëndët që shkaktojnë zjarre, por të lëngshme në forma fillestare tyre është në formën e ujit apo të lëngut, dhe ajo që sjell për ju që merreni me sportet me artin, me gjërat e kësaj natyre, po dhe me politikanët nga ana jote, shpesh dëgjohen zhurma shumë të forta për sa i përket skandaleve politike apo gjërave të kësaj natyre. Kështu që është një çikë e zhurmshme, por nga ana tjetër nxjerr edhe dhimbshorinë, nxjerr edhe ndjenja shumë bukur romane, nxjerr atë pjesën e të empatisë, nxjerr ndjenja shumë bukur në sipërfaqe. Kështu që këtë 14 ditë, po sidomos ditë duke nisur nga nesër në mëngjes deri të martën në mëngjes, janë emocionet që duan kontroll për mirë dhe duan shijuar kur janë për keq duan kontrolluar dhe kur janë për mirë duan shijuar. Më të mirën po të nxjerrim gjithë secili prej nesh tek njerëzit që kemi afër, tek njerëzit që kanë nevojë. Tani për ciklet e hënës, të sqaroj edhe diçka tjetër se dëgjohet shpesh, hëna ka bën ciklin e vet në varësi të ndriçimit që bën dielli mbi të, që do të thotë kemi nga hënë të re, hënë në plot, siç është kjo e të dielës në darkit, dhe hënë në humbje. Shpesh dëgjohet nga gocat, po e shfrytëzoj rastin për hënën unë, se dëgjohet shpesh, jo të pres flokut, jo të rregulloj këtë, jo të bëj këtë, jo të me hënën në kur është në ajër dhe kur është në mbushje në fakt, çdo gjë që ka të bëjë me fizikun, çdo gjë ka të bëjë me shëndetin dhe problemet e mëdha të shëndetit, statistikisht ecin gjithmonë shumë më mirë sesa kur hëna është në humbje. Edhe flokët është një moment shumë i mirë për të marrë dhe me estetikën dhe me bukurinë për të marrë kur hëna është në humbje. Kur është në mbushje. Kur është hëna në humbje, është mirë që të mos merremi me operacione apo me çështje të rëndë, nëse duan me agjendë, domethënë nëse janë të rregullueshme dhe janë me kalendar, do
flokët ishte mirë që të mos vinë me hënën në humbje. Gjithashtu flokët nuk është mirë që të vinë të priten me hënën në humbje se nuk është se po tani këto ditë jemi me hënë të plot. Drejt hënës së plot deri të hënën në orë të para të mëngjesit e ke të gjithë të drejtën ta presësh dhe ta rregullosh. Biles ka edhe një mit tjetër, po këtë për humorin e momentit, që thonë që në qoftë se nuse duan të bëjnë çuna, do të bëjnë gjizjan me hënë të re. Ndërsa nëse duan të bëjnë gocë me hënën në humbje. Kjo për humor, su të quha keqë. Ta mami, jo, se shpajtë. Po shkaj qëtë gocët, si në tavolinën tonë që i kemi gjitha shumë bukra. Erlin, të dhe ti e shumë mirë për gocët, i kemi shkelqenjë të sotë dhe media në ty. Është pagan dhe po ka ardhur shumë vite, do më thënë është shumë mira vite për para si që ka ardhur si e thënëme, por do të që të pak të në statistika që unë mbajtur. Po që qëllon gjithmonë, kështu që nuk po e them si fakte. Ndërsa problematikat me ujë dhe lëndu kiminke, realisht, statistikisht, në kaq vite që unë bajtë dhona, gjithmonë ka cilë probleme. Kështu që të kujdeshëm, kjo hënë, kur hënan bashkohet me Neptunin dhe sidomos kur është e peshit. Dhe me thënë, problemi i ujë dhe gjërave që kanë formën e ujët apo të lëngut, janë një cikë shumë problematike. Janë problematike, që ka do të thotë që çështje sociale dhe çështje emocionale, xhelozia dhe ajo posesiviteti që fola ditën e hënë do të jenë në maksimumin e vet. Kështu që për ata raporte që kanë probleme, që nuk është ora në fakt se ne do të flasim për gjëra të gëzuara, është mirë që të qëndrojnë larg të fundjavës. Është, do të thënë të qëndrojnë larg. Se është përpara dhe është shumë e mirë nëse zgjedhim që të jemi me miqtë dhe me shokë, kalohet shumë më mirë sesa nëse jemi me partnerin në cilin jemi në një raport pak toksik apo problematik, se gjërat dalin lehtësisht nga kontrolli. Kështu që zgjedhje tek ne shmanget totalisht. Pra, të bëjmë një përmbledhje, sepse duke qenë se nuk e kemi shenjë më shenjë, por e kemi shumë të rëndësishme gjithë përshirë. Do të atheme dhe shenjë më shenjë për deshët. Por me gjitha të për të gjitha shenjat, të pak të nuk e di që dy janë pikat kryesore që njerëzit janë më të prekur. Dashuria dhe të themi ndjenjat dhe ekonomia. Në këto moment, hëna është ndryshueshme nga jo që kuptova unë, pra ju duhet të dini si të sileni për të ndryshuar ndikimin që ajo ka tek ju. Nëse keni konflikte, evitojeni ato dhe jepni i të puthur të dashurit apo të dashurës tuaj, bëni sikur nuk dëgjoni nga i vesh dhe prisni derisa të kaloj kjo hënë që do zgjas. Por më më mirë që do të doja që do doja që ta thoja, kështu që eksaktësisht. Po për ta përkthyer me pak vlerë. Dhe përsa i përket biznesit në këto momente është hëna pozitive. Është hënë pozitive dhe është hënë që do zgjasi për te i hënës së plot. Në fakt do të zgjasi deri me përjashtim të pak ditëve që do të kemi 27 të shtatorit deri nga data 10-12 që do të ketë pak vonesa apo rrin negocime. Pjesa tjetër është shumë e mirë se gjendet ekuilibër, dhe sidomos për ata që punojnë në apo ata që duan të futen në administrat, është një periudhë shumë e mirë që jep lehtësisht plotësimin e pritshmërive të gjithë secilit. Le të zbresim shenjë pas shenje për parashikimin e fundjavës tani. Pikërisht meqense nisëm me pjesën e Venusit dhe Marsit të dashit të Ronaldos, dhe vazhdojmë te dashi, të cilët në fakt edhe një herë t'jap shpjegimin, ndoshta pjesa e materies është kështu, por zakonisht është ku e kemi hënën. Pra, nëse do kishim një hënë të dashi, por nuk do të ndaj kështu sepse janë shumë të pak njerëz që e din ku e kanë pozicionin e hënës. Po flasim për shenjën se hëna e plot ka ndikim të fort në varësi të pozicionit të hënës në hartën personale. Për gocat është gjithë bota emocionale dhe gjithë boshti emocionale apo raportet e gocës me emocionin, ndërsa për çunat, kjo hënë eksaktësisht lidhëm të e për me projektimin praktik, por dhe raportin me rënjën e tyre, me mama dhe tyre. Që që këtu do të duhet që t'jenë të kujdesim nëse ndajnë në gjini. Dashi konkretisht, ajo pjesa e shoqërisë për të kaluar fundin e javës, do ishte gjëja me mire mundshme nga sot, deri të hënën paradite nëse munden, ta kalojnë në fundin e javës në distancë nga partneri tyre, apo me shoqëri dhe me miqë, ose në grupime. Pra, të jetë partneri, po të jenë me miqë dhe shokë, me qëllim që të mos futen analiza, sepse të ndarka e të djelës dhe mëngjesit të hënës nuk është se është fort i këndshëm. Për ta, ndërko, është një hënë e plot që tek dashi konkretisht si e mundësira të lekut të pritshëm prej tyre, po prej punëve të tyre. Pra jo lek që vinë nga hiçi apo asgjëja. Pra për diçka që kanë investuar dhe që do të shpërblen. Dhe që do të fillojë si periudhë fikse që të hënë në mëngjes. Vim tek dema, të cilët
Kjo hën e plotë shumë e mirë. Nëse flas me gjuhën astrologjisë është tre këndësh. Kur flasim për tre këndësh, ata që më ndjekin e dinë shumë mirë që është hën produktive. Është pavarësisht se lidhet me boshtin emocional që nuk është në pikën më të mirë për dema, sepse kanë filluar ose kanë pikpyetje apo kanë një ngërç apo grindje në raportet personale, kjo hën e plotë do t'i ndihmojë për çështjet e prakticitetit të tyre. Do shoqërohet me lajme të mira në drejtimin që ata kanë të nevojshëm. Themi që nga në një super pozicion. Është hën e mirë. Për shenjat e tokës dhe shenjat e ujit me priastim të peshqve është hën shumë e mirë. Vim të binjakët të cilët do të duhet në këtë hën të plotë dhe në këtë mars që është tek më peshorja, do të duhet të bëjnë zgjedhje që nuk janë fort të lehta. Kur e folëm javën në fillim të javës, tham që do të duhet që të marrin vendime praktike dhe profesionale. Ndërkohë, nëse e kanë të qartë drejtimin profesional, nuk do të jetë fare vështirë. Nëse nuk e kanë, do të duhet të bëjnë zgjedhje ndërmjet situatave që janë kontradiktore. Pra nuk është një situatë që dhe e qartë që të bëjnë zgjedhje lehtësisht më të mirën, po ka një çik kështu si tipi Jozi ose risku. Po shtrit dorën dhe po marr çam dal, çat ndali. Çat ndal përpara për binjë. Pra është sikur hedhim koglet dhe zgjasin dorën marrin ça të bjeri. Bingo. Kështu që në varësi të hënës së tyre mund të kenë edhe bingo, por mund të bëjnë edhe gabim dhe në datën 27 pastaj s'ka gjë do të kenë mundësi për të rikorrigjuar. E rikorrigjojnë dhe rregullojnë. Vim te gaforjet, të cilët hëna në të tërën e vet, prandaj dhe merret si yusi apo dritë, i them unë që është planet drejtues për gaforin, ka ngjashmëri me karakteristikat e gaforit dhe është në shtëpi të vet, kur është hëna te gaforja, po kjo hënë të peshit është familje të tretë, me përjashtim që ndoshta, do të kenë pak pikpyetje në ditën e sotme dhe të nesëmer me hënën e plotë të peshit, duket sikur do qartësohen totalisht. Gaforja, nëse do të bëj dietë, është periudhë shumë e mirë. Nëse do të merret me gjëra që kanë të bëjnë me ushqimin, me trupin, me kilet, me gjëra që i rregullojnë humorin apo i forcojnë dhe skeletin apo i lehtësojnë skeletin, ky 3 ditësh mund t'i ndihmonte shumë mirë për nisje të mbar po për dashuri, dhe për ta vazhduar. Oso. E pyeta për e thash si pra që do të kenë shumë pak pikpyetje sot. Ka që bukur të vrasë mendjen për dashurinë, nuk e di domethënë. Okej, për dietën po, për pamjen po, për dashurinë duam din. Sa sinqert, për dashurinë duam ndihmë. Po, për dashurinë të shkoj shumë mirë. E tha, kjo hën është me ju. Pak pyetje byri dhe siç e thash edhe në fillim të kur folëm javës që kaloi, nuk është periudha më e mirë për pyetje. Është periudhë që duhet të nxjerrim më të mirën. Domethënë, realist, domethënë pavarësisht se ka një vrap të intensitet shumë të madh e përditshmja dhe në vendin tonë, se kur fola për në që se mba në mund, thashë që kjo vendosje planetare është duke cikur është fikse ndërtuar për vëndin tonë. Ka shumë zhurma, ka shumë vendosje, ka shumë rritëm, bëjmë 700 gjëra në të njëtë ndit, pra duham si kur të përshpejtojmë kohën, si për të kapur mbas gjërave praktike. Kjo në vetë vete, si edhe këtë pjesën e mospatjes e kohës e mundshme për të marrë me partnerin apo partnerin, dhe automatikisht linda dhe pjesë që ku ishe ti kur si isha unë, edhe kjo pyetje si edhe problema, për shkak të kohës o pakët, apo mundësis për të pasur vëmëndit e partnerit. Me shenjat e tjera, sepse pare që kemi për peshorën e mori gjithë hapsirë. Do të kalojmë 5 minuta me Mirin më pas të emisionit të flisim për hallet e dashurisë. Jo, sqarova të pjesën e hartës, sepse është realist shumë e fortë për ne, domethënë është në vendin tonë, jo është, duket sikur është fiks me natyrën e shqiptarisë, domethënë është fiks. Vim tek luanët, të cilët ndoshta me pak grindje në lidhje me ekonominë, por nuk do të ndikojë kaq fort te pjesa emocionale. Me pjesën e dashurisë duket sikur vetbesimi është ajo që i ndihmon shumë si për të mos u marr apo për të mos analizuar. Mjafton që të jenë edhe larg kështu ujit apo larg dëshirës për të qenë në ujë, sepse nuk është raporti më i mirë i mundshëm për këtë 4 ditësh raporti luanëve me ujin, kështu që do të ishte mirë që të ishin në një vend malor. Vim tek virgjëreshat, e cilët do më thuash dhe virgjëreshën, do bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare dhe pastaj do rikthehemi me një mesazh. Është një hënë fantastike për virgjëreshën, kanë ball për ball shkëlqimi maksimal. Një nga gjërat që ka hëna në vetvete është emri që duam të kemi apo statusi që përfaqëson emri jon që duam të kemi dhe që duam të lënë. Në fakt ka një vlerësim maksimal nga njerëzit me të cilin do të kem ball për ball tyre. Kan mundësira shumë të mira për të ndjerë në qendër të vëmendjes dhe në shkëlqimin maksimal. Ndoshta është më
më privilegjuara me këtë vendosje hëna. Virgjëresha. Virgjëresha. Për gjithë ata që janë të shenjës Virgjëreshës, mos harroni keni një super fundjavë, por më saktë një hyrje të hënës shumë pozitive tek ju dhe për emrin e tyre, për statusin, për çdo gjë që ju karakterizon, për vëmendjen, do ndihen shumë të vlerësuar. Fantastike. Po e lëm me këtë mesazh pozitiv duke pritur shenjën time peshorje, shkojmë në një me hapësirë publicitare këtu në ditë pas dite, rikthehemi pas pak me pjesën tjetër të shenjave në parashikim për fundjavën nga astrologja me Regjinin.